që qeveria është e distancuar fare mirë nga interesat e atyre që fshien prava ekrana. Dhe në ato ekrane ju shikoni se si po bëdë nami, se si po zije një kusie madhe me presion. Pse, sepse janë ca që dalin dhe mbushin gjithit e në ekranet për me të mek një protest madhe e cila nuk eksiston. Dhe mbitë gjitha, ajo që është më rëndësishme është që duhet ta kuptojmë dhe ta kemi të qartë. Ne jemi në një kohë kur nuk kemi mundësi të bëjmë ndalimin e kësaj vale që e ndjen gjithë Europa. Ne mund ta zbusim. Por siç kemi bërë deri tani do vazhdojmë të bëjmë duke e nisur jo nga lart poshtë, por po nga poshtë lart. Duke e nisur nga pensionistët, duke vazhduar me ata që janë më në nevoj, duke ecur me infermier, me mësus, me ushtarak, me punojnës policie, duke rritur pakën minimale për sëri për ata që punojnë dhe marrë një pakë minimale në sektorin privat, duke i bërë thirje sektorin privat që të rrisi dhe më shumë pakat për të ruaj dhe kapitali njërzor, dhe pastaj duke shkuar më lartë. Madje, Sot në Shqipëri për shkak të shpimit e energjis, janë tre kompanit në dha të cilat prodhojnë energji që e shesin me qmime stratosferike jashtë. Ne atyre du t'i vëmë një taks të jashtë zakonshme. Dhe jo a disa që thoshen një kjo është tatimi njërë zakonshëm një, një etërve e kudion. Jo nuk është këshu. Kjo është një takse e zakonshme për një fitim mara që vjenë si rezultati fatit. Jo si rezultati ndo një investimit veçantë fati i keq i njerëzisë së solli që të bëhet një luftë dhe të gjithë të hynë në shtrëngim dhe fati i mirë i këtyre kompanive e solli që që bjeri së so pata në mjaltë. Ne dojë vëm një takës të e zakonshme për të mbledhur për e tyre të ardhura plus të cilat nuk dojë të qojmë në bugjetin shtetit për të bërë pun të tjera, por dodi rishë përndajmë për sëri të kata që janë më në nevojt duke filluar nga pensionistët dhe siç e bëra shkallë-shkallë të gjithë tjerët. Kjo është përnyra se si ne do përpalojmë këtë situatë me këtë parim. me këtë parim. Që në vitin 2013 nuk janë rritur as njëherë pagat e ministrave, nuk janë rritur as njëherë pagat e deputetëve, Dhe nuk kam për të rritur As paga kërëministrit nuk sfutohet Sa tje mund këtu Pse? Për një mesaj shumë të thjesh Për sa ko Ne Nuk jemi një gjëndje Që tja urisim të tjerve pagën Dhe i mpikën Ku Ne të meritojmë Të në rritet paga jonë Ne nuk kemi pëse rrisim pagën tonë Dhe nga në tjetër Dua të them që Sot Sot po të qojmë se qëfar punë është jam bërë. Në Elbasan, në Gjirokastër, në Përmet, vënde ku kam qënë këto të ditë, edhe në vëndet tjera, është një Shqipri tjetër nga jo që shijet në televizor. Në televizor, askus nuk kujtohet të tregoj për ata të cilët prodhojnë, eksportojnë dhe fitojnë. Ndërkohë që Shqipëria sot punon dy fishin e tokës bujësore që punon të për para 7-8 vitesh. Shqipëria sot eksporton shumë fish të asaj që eksporton dhe para 7-8 vitesh. Gjirokastra, kur ne morëm dhe tyrën, kishtë 6.900 turist në vitin, e më të mirë dhe i në shtator ka 150.000 turist. Por në televizor, njërëzit nuk i shikojnë të. Kamerat shkon me vrap të kapin disa fermerë që hedhin mollët në rrugë. Mirë po, pak më larë këtyre, janë disa tjerë që mollët i eksportojnë për Europë. Jetojnë në të një të shtetë, flasin një të një gjuë, janë fqime njëri tjetërinë si ka mundësi që disa i hedhin dhe disa të tjerë, sepse ata tjerët që i eksportojnë, ata ecin me kohën, ata i dygjojnë orientimet që bënë Ministria e Bujësis, ata informohen, ata organizohen, ata bashkohen, dhe nuk vazhdojnë tjetojnë të ndarë, edhe kokëfërsisht insistojnë të karungastra e vogërën. Sot në Elbasan në ishim të këfederata e ullirit, 130 fermerë, Kishin ishim bledur, gra dhe bura, kishim bërë një kooperativ, e mblidhin u lirin, dhe kishin arritur, kishin arritur në 15 ton eksport. Ndërkohë që për pare sa të bënin këtë, ishin në halë pjesa më e madhe e tyre, sepse e prodhonin edhe zdinin ku të ashistin. Dinin dhe përpijit të ashistin lartë e poshtë me shisha. Kjo është rruga. Dhe në këtë rrugë kanë hyrë të gjitha punët në Shqipëri. Që nuk do të thotë që ne jemi aty ku duhet dhe ku do të jemi. Po që do të thotë që nëse ishim si nata me ditën, unisim nga nata dhe sot jemi ditë, tani jemi ende në të gdhirë në raport me aty ku duhet të shkojmë. Dhe në këtë kontekst kemi përbalë inflacionin e luftës, kemi vërbalë krizën e qëmi të energjisë, dhe kemi, jo përbalë, sepse për para ata nuk në dalin do të, po kemi nga mbrapa disa që në akapin dhe përpijet në të reqin, me lojloj marifetesh, me lojloj poshtërsish të zhytur në thesin e rublave, të lidhur me grupet dhe me forcat më jo dasha të këti vëndi, dhe ju a theme për sepse dhe historia tyre këtë tragon, dhe në i përpjeket për diqme për të anëzir jetë njerëzve, duke treguar dhe duke sajuar loj, loj gjërash, si sa jesa më e freskët më e fundit, që policia ka vrarë një tjetër të tri, ndërko që policia në bashkëmërin me prokurorin dhe vetë prokuroria në bashkëpunim me mjekësin një gjore, e kanë nëzirë raportin qërësisht, që nuk bëtë fjalë për asë një lojë dhune, nuk bëtë fjalë për asë një lojë të i kalimit, asë një lojë forës e kanë policis. Po bëtë fjalë për diçka krejt tjetë, dhe unë nuk duat zjadhem, sepse duat a respektoj viktimën Ju shikoni se si në gjithë ekranit, janë shfaqur hienat që e shqyën të vdekurin minut për minut, dhe që përpishen që me erën e vdekjes të thrasit të tjerë të tjerë që ju venë mbrapa, dhe cilët duhet me ndohen, qa shqiptarës janë? Qa dojë shqiptarit duhet tjerë që të besosh më? Të këtë loj hena që nuk kanë asë një kodë, nuk kanë asë një loj pengese morale, etike, njërzore, dhe që janë të gatshëm të sajojnë gjërat më monstruoze. Për qëfarë? Për të bërë atë që nuk duhet bërë në këtë kohë, dhe sidomos në këtë ko, për t'i bërë njerëzit të ndjejnë edhe më keqë. Jo për t'i bërë njerëzit të ndjejnë edhe më mirë, për t'i ndjejnë edhe më keqë. Dhe kur them që duhet jemi të bashkura dhe jo të ndarë, nuk është puna që të bashkojmi të gjithë në i parti. Puna është që të bashkojmi të këvërteta. Ne nuk mund të jemi të ndarë nëse ka luft apo s'ka luft. Ne nuk mund të jemi të ndar nëse lufta i ka ndikuar qmimet në gjithë botën dhe bashkë me botën në Europë dhe bashkë me Europën në Shqipëri, apo nëse nuk i ka ndikuar. Ne nuk mund t'jemi ndarë nëse Shqipëria i prodhon, apo nuk i prodhon. Të gjitha kapacitetet funizuse për energji në raport me nevojët e veta. Se këto e në fakte. Dhe në një luft, një komp, një shoqëri, një bashkësi, nuk mund dhatë ke faktet mund të ndajmë të këmënyra se si do t'i zgjidhim problemet, mund të ndajmë të këmënyra se si do rishpërndajmë të ardhura që kemi, mund të ndajmë kë të këtë fakti që do t'i apim më shumë zjarë fiksave, apo do t'i apim më shumë petagogve që kanë më shumë dhe që mund të marrin më shumë, sepse përvec se marrin nga bugjeti shtetit, marrin dhe nga autonomia universitare. Por nuk mund të ndajmë kë të këtë fakti që petagogve i rritur roga më shumë se tjerët, më shumë se të gjithë të tjerët, dhe të jemi të bashkuar dhe jo të ndarë në këtë përpjekje, do të thot një gosisht që të refuzojmë, të pranojmë gjdoj monstruositeti, gjdoj gjinjeshtre, gjdoj marëzije dhe të futemi në valen e të marve, thjesht dhe vetëm sepse janë disa njërës dëshpëruar që duan me gjdo kusht të marim pushtetin. Duan me gjdo kusht të marrin pushtetin. Duan pushtetin njerës të cilët janë të damkosur nga historia e Shqipëris, janë të damkosur nga bota, nga e cila ne nuk ndajemi do të më. Dhe pa cilën, Shqipëria nuk ka se si të parafitrojë të ardhme në vetë. Mund të ketë një mje një arsye për të qënë të mërzitur dhe për të qënë kritik dhe për të bërë dhe protesta kundër qeverisë. Por Por jo këto. Këto jo. Këto nuk janë arsye kundër Shqipërisë. Këto janë pun e përdiqme kundër Shqiptarëve. Janë pun e përdiqme kundër asaj që është baza, baza morale dhe baza e punve që nga bëjmë bashkë dhe interesave që nga lidhim bashkë në të njëtë qytet, në të njëtë një qarkë, në të gjeni vënd, në të gjeni shtetë. Sot, ne imi këtu në Elbasan, dhe për në thoshe Damjani që nuk e di kush nga këta gjagaj durët, këto është përshkone di rama në vëndën krimit. Pse? Për inceneratorin. Cili është krimi? Që marin e plerave në mes qytetit, që e bënde Elbasanin që kë në këtë orë mos e shihte mirë ato djel, po ta kishte qelin këtu në nivelin mbi palate.